Në ditë tuaj të qëndrimit brenda domosbardh nuk do të jeni vetëm. Vëllai i madh ju ka sjell 3 miq, të cilët do t'ju shoqërojnë, kujdesuni për ta dhe mbajeni afër. Oh, çfarë janë? 3 miq. Inshallah janë 3 qenusha. Bo. Tani ar bëj. Hm? Tani ar shpirt janë. Në ditë tuaj të dëgjoj. Hajde, hajde, hajde. Inshallah janë zhapik. Së do të tes. Hapa, bjerë. Edhe një. Kumë rritë pitbulla. Atëherë, mendoj që duhet ta kujdesësh ti. Oh, mirë
meriton që ve. Por e kujdesim të tre. U bo. Se po dridh. Meriton. Mos ma prek, more. Lema, more, i njësë. Ja, ja, mja. Ma, ma, more. Më do. More, i njësë, more. Opa. Po qytë me putë, bre. Mos e putë. Mej. Mos e putë. Po pëse nuk është pinë qërë këma, pitbull? Ja. është pitbull? Jo, jo. Mos e përqanë këtë tjetëri, more, se për e gjelosë. E jërë dhe. U bën gjelosë. Po si ka mundësi? Hajde. Hajde, hajde. Po se përdojnë ty, more. Op, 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 op. A se dhe? U kështë u përzim që. Po të mëjtë, a më jajtë, tu jam, tu jam, tu jam. E, duhet emra në jaunë, hajde jaunë emra. Nuk kam emra? Hajde, hajde. Jo, hajde, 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 Mos ma prek il nisë, Andre, ej! O, i diot! Si te vëma që i? O, bo! Shme qik quna për gërë? Ka qërë? Pritë qopi qik të që i e? Shikuj më ti mace. Ta në gjitë quna, mërzo? Quna? Atër, po këtë qërë është? Po për qëta për të vjen a i dyjo? Po që pëse, më zemër, pëse? Pëse të rritë është, mërë? Hajde, ik tani, ik te ikle. Hajde. Ikle pje qik ikle një. Hajde. Hajde, hajde, hajde. Emrat, okej. A tja, unë da që e poj ato. Poj. Poj. Hajde. Kacureci. Kacureci, si. Kacureci të... Dua t'ja vë mund, dua t'ja quaj... Hajde. Si do t'ja quaj është? Si t'ja quaj më të? Po, pra gje. Vi, vi një më të shkurëtër. Do t'ja vëm Kiko. Kiko. Kiko, po. Iko, rëndi. Hajde, hajde. I vogli është... I vogli pasi... Hajde që që ime vogli. I vogli dhe t'ja vëm. Po nuk e ti që është, quna për gosë. Jo, Montana është ajë. Montana? Po, Toni, Montana. Se më dire Toni. Toni, Montana, okej. Ajo është Montana, unë jam Toni. Kiko. Montana. Hajde, vëllë, hajde. Montana. Hajde. Montana. You need people like me, Montana. You know why? Po këtë i vogli, është fosh një? Po, zanër. O, i shkreti. Dhe të kujdesën i më s'ketë ftoft, u shqejat. O, të i mirë. Po, që e rrëse është kjo? Që e rrëse është? A i më duke të si nga ta të bëjsh litare. U se i vogli një dorë, e ka që është një bebe. E kam që rëzit. Duke të si ata të bëjsh litare. Po, që e rrëse kjo pra, që e rrëse? Ty kushtosh, unë ty do të marrë me vete në shpise ti që ke me i bugli nga të gjithë. Ti që ke me i bugli nga të gjithë. Mo i bugli. Me këkë e ti. Bugli. Hajdi të ti, hajdi. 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 Bulli më në me konë. O, bo, pra. Që ti, që ti, që ti, që ti. Hajde, më të nga, se përshë të bishtin e vogër. Që një vogër, që një vogër. Po se apë njëri Toni. Ka përshë që. A të javën Toni e ti? Ja, ja, ja. Ja, ja. Toni Montana. Ja, ja, ajo Montana. Au! Unë jam Toni, pronari ti. Unë tikë se pati. Unë jam Toni, pronari ti. Montana! Jo në vaj? Poj! Jo në vaj? Poj! Jo në pipë like me. Poj, Kiko dhe Montana.